dy prej personave të dyshuar si pjesë e grupit të Tritolit janë larguar jashtë kufirit shqiptar. Organet hetimore janë drejtuar me kërkesë zyrtare policive të vendeve fqinj për çdo informacion mbi vendodhjen e dy personave më të kërkuar nga policia si autor të dyshuar për tre akte terroriste më 10 shkurt në Tiranë. Emrat e Vladimir Gjutës dhe Baftiar Brukës nuk figurojnë në sistemin TIMS, duke lënë dyshime se ata kanë kaluar nga territori shqiptar në mënyrë ilegale. Prokurorët deri tani nuk kanë përcaktuar ende një pistë hetimi, ndonse ka dyshime se bëhet fjalë për një konflikt familjar mes autorëve dhe personave të kërcënuar me jetë. Gjykata e krimeve të rënda vendosi të premte ndryshimin e masës së sigurisë për Emirion Gjutën, djalin nën identitetin e të cilit ishte regjistruar karta telefonike nga u komanduan shpërthimet, njëri prej tyre në farmacinë e teatrit të ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, mbrëmjen e 10 shkurtit 2015. Nga 15 ditë burg, prokurorët kërkuan që Emiriano Gjuta të hetohet nën masën e arrestit me burg pa afat. Ata dorëzuan kërkesën për rivlerësimin e masës së sigurisë ndaj Gjutës, por edhe antarëve të tjerë të bandës, dhe vendimi u dha nga gjykata e krimeve të rënda. Emirion Gjuta fillimisht u hetua për veprën penale të veprimeve që pengojnë hetimin, por ka dyshime se mund të jetë më shumë i implikuar në këtë dy ngjarje. Në hetim nga prokuroria është një grup i strukturuar kriminal, i përbërë nga 7 persona. Ata akuzohen se kanë kryer përgatitjen, vendosjen dhe shpërthimet e pajisjeve bomb të telekomanduara me celular në farmacinë e babait të ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, si dhe vendosjen e lëndës shpërthyese në stacionin e autobusëve në rrugën Muhamet Gjollesha, ngjarje të ndodhura në 10 shkurt.